Jemi këtu në respekt të pritjes tuaj. Ora largohu pa fundi. Dhe natyrisht nuk mund të largohesh pa respektuar edhe vëmendjen tuaj dhe durimin tuaj, pavarësisht se për momentin ka çështje edhe më të mpreta. Por me pak fjalë mund t'ju them se jam këtu në përgjigje të ftesës nga institucioni prokuroris pas kallëzimit penal që unë kam bërë për shtetasin Ardian Dvorani për dy vepra të qarta penale të përmbushura me dashje plotësisht prej tij, atë të shpërdorimit detyrës dhe të përvetësimit kompetencës dhe të titullit shtetëror. Besoj se kemi dhënë sqarime të mëtejshme dhe plotësuese në vijim të gjithë prova dokumentave që ne kemi dorëzuar së bashku me kallëzimin tonë penal. Rasti është tmerrsisht flagrant. Unë shpresoj që prokuroria të mos jetë në presione politike dhe të bëj punën e saj me profesionalizëm edhe me durim. Mendoj që kjo është një provë e madhe për të gjithë të ardhmen e reformës në drejtësi. Mund t'ju them se kushtetuta e thot shumë qartë në nenin 4.2 të saj se kushtetuta është ligj më i lartë në Republikën e Shqipërisë, dhe pika 3 më njëherë mas pikës 2 thot se dispozitat kushtetuese zbatohen në mënyrë të drejtë për drejtë përveç rasteve ku kushtetuta parashikohet ndryshe. Dhe lidhur me këtë çështje, që është çështje mallore, sepse vetë fjala për gjykatën kushtetuese të Shqipërisë, integriteti i së cilës është jashtëzakonisht një interesi mbarë kombëtar, sepse është kjo kushtetutë që garanton gjithë drejtat kushtetuese të qytetarëve shqiptar, parimet mbi të cilat ajo ndërtohet, por njëkohësisht edhe që garanton edhe që mbron edhe sovranitetin e popullit shqiptar, por edhe sovranitetin e shtetit dhe interesat kombëtare. Dhe në këtë drejtim, duhet të siguroj edhe njëherë të gjithë qytetarët shqiptar se presidenti i tyre ka zbatuar në mënyrë të drejtë për drejtë dispozitat kushtetuese, dhe vetëm kaq, por edhe parashikimet e qarta kushtetuese për çështjen në fjalë. Zoti president, a depozituat prova që deri më tani nuk janë të njohura për publikun? Të gjitha provat e depozituara deri tani janë të mjaftueshme që prokuroria të veprojë ndaj shtetasit Ardian Dvorani. Ne nuk bëjmë presione, pavarësisht se çështja është mjaft e rëndë, sepse ka vënë në pikpyetje të madhe gjithë funksionimin e shtetit së drejtës në Shqipëri dhe gjithë seriozitetin për mënyrën e zbatimit të kësaj reforme të shumë pritur nga gjithë shqiptarët në Shqipëri. Prokuroria ka pasur edhe çështje të tjera për fat keq, të cilat kanë qenë të lidhura me tërmetin e 26 nëndorit, por kjo është i çështje të cilës as kush nuk mund të shmanget përsa i takon shterimit të saj të plot, dhe ne jemi të qetë edhe të duruar dhe do të bashkëpunojmë ngusht me prokurorin, pasi kjo është një rast tepër flagrant. Dhe me këtë rast dua pa dashur të vazhdoj më tej me këtë çështje, sepse vendi ndodhet dhe shoqëria jonë dhe gjithë institucionet në një situatë të jashtëzakonshme për shkak të përballimit ende të pasojave të tërmetit, të cilat janë një prekupim i madh për 10.000 familje shqiptare, por mund t'ju them se ne do të vijojmë të komunikojmë me qetësi, me durim, me argumenta, me të gjithë
qytetarë shqiptarë, të ndërgjegjësojmë ata për rëndësinë e madhe që ka mbrojtja e kushtetutës, në mënyrë që të mbrohen dhe garantohen të gjitha të drejtat e tyre kushtetuese, dhe sapo të kthehem në zyrë, do të autorizoj zëdhënësin tim zotin Blushi që të publikoj spotin e parë për çështjen në fjalë, dhe më pas natyrisht që do të kemi edhe spote të tjera, sepse të gjithë duhet të ndërgjegjësohen për rëndësinë e kushtetutës dhe për integritetin e gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë, që është institucioni më i rëndësishëm në këtë shtet. Zotë President, ndërsa ju ishit brenda në prokurori, janë bërë publike disa propozime të ardhura nga majoranca që tenton të zhbllokojnë betimin përpara presidentit në rast se nuk vepron kreu i shtetit brenda 10 ditësh. Pra, nëse nuk ka një betim brenda 10 ditësh para institucionit të presidentit, antari i propozuar, çdo institucioni mund ta dërgojë betimin e tij me shkrim. Është një nga propozimet. Presidenti i Republikës nuk është në pun, nuk është as në detyrë, si që kam thënë, pa është në mision, edhe nuk provokohet nga cicmit se tila, nga kushdo që orkestron ato. Presidenti i Republikës ka qenë, është dhe do tjetë garant i kushtetutës Republikës së Shqipërisë, dhe i fton të gjithë të meren me përballimin e pasojave të tërmetit në mënyrë më të përgjeshme. Kush gjen kohë në këto momente për të provokuar presidentin dhe popullin e Shqipërisë për të marrë me çështje të tjera, duhet ta ketë qartë se presidenti e di shumë jo detyrën e tij, po është i ndërgjeshëm edhe për misionin e tij.